E ndëruara në kryetare kuvendit, të ndëruar deputet të partive opozitore, të ndëruar deputet të ulseve të zbrasta të partizve të vendosje, kuda që jeni në rrug, në kafene, në zyret kuvendit, të dashur shtetar. E kuptoj, se është shumë e rëndë që ndrosh kuvend, kur nuk e asni mundësi të mbrosh këtë qeverisjen, kur nuk e asni mundësi të mbrosh dështimin e qeveris, apo më mërthemi një qeverisje katastrofale. Sa të përflasim në kohën kur minatorët janë në grevë, ata të cilët filluan rezistencën e këti populli, dhe po ashtu përflasim në kohën kur po themelohet zajednica e famshme. Këto në këtë kuvend, iniciuesi i rezolutës për ngritjen e vlerës monetare të koeficientit, pra lëvizja, partia Alianca Admirimi e Kosovës, e përkron nga deputetet e opozitës. Zoti Besnik Tahiri, pra deputeti Aliancës për Admirimin e Kosovës, në mënyrë mjaft të detajuar, arsyetoi nevojën për ngritjen e këtij koeficienti dhe po ashtu në mënyrë mjaft të detajuar e shpjegoi edhe mënyrën se si të krijohen fondet për këtë qëllim. Mirë po ja që kolegët nga pushteti të dirigjuar apo të koordinuar u larguan nga salla e kuvendit. Dhe që nga themelimi i këtij kuvendi, besoj që kur asnjë parti politike që ka hodhës me qeverinë nuk e ka lëshuar këtë sallë kuvendit. Për këto tema që diskutuan të gjithë deputetet e opozitës sot, kemi folur me rastin kur kemi folur për ligjin e pagave, kur kemi bërë amandamentet, dhe ama bashkë të gjitha këto çështje kemi trajtuar atëherë. Dhe ju e dini që me një arrogancë të papar, të gjitha amandamentet e deputetëve të partive opozitare janë refuzuar nga lëvizja vendvendosje. Pra, e kemi ditur që ligji i miratuar për paga kome i varfruar të gjithë punonjësit të sektorit publik. E kemi ditur që deklarimi i kryeministrit dhe i kabinetit qeveritar për ngritje pagash nuk është i vërtet, po është një gënjeshtër e kulluar. Dhe shumë deputet të partisë të pushtet, qoftë në konferenca për shtyp, qoftë në debate televizive, mundohen të arsyetojnë gënjeshtrën se punëtorët e sektorit publik kanë ngritje pagash. Dhe shpesh herë përdorin informata të rreme, të fabrikuara, vetëm e vetëm që ta bindin qytetarin e Kosovës. Sa për dëshmi, po flas për policinë e Kosovës dhe po flas me kompetencë, me statistika, se gati asnjë kategorinë në nivelin e zinxhirit komandues të policisë nuk ka ngritje pagash. Nëse bëjmë krahasimin e pagës bruto që e merë policia Kosovës, të ligjit për pagave dhe paga që ka marë para këti ligji, atëherë del kështo. Polici kadet policor, pagën bruto e merë minus 90.60 euro. Polici i ri, praktikant, i merë minus 30 euro. Polici, i vetme kategori që ka një ngritje 52.50 është polici i patrullës. Po përthem, bruto 22.50, që ne të i bjetë dikun 6.000 euro. Polici në jetime, bruto i merë minus 252.40 euro më pak. Polici në fit, i merë minus 171.40 euro më pak bruto. E mos flasim për drejtorin e policisë, e zëvendës drejtorin e policisë, e drejtorin e departamentit, e kolonelin, e nën kolonelin, që marrin qindra euro më pak. Dhe u refuzuar rrezikshmëria, bilem në debatet televizive, kolegët deputet nga lëvizja vendvendosje, nuk i dija nga muzdia, apo nga tendenca që të thojnë diçka të pavërtet, apo nga tendenca që qëtin edhe përqarën mes të kategorive në policinë e Kosovës,
thonin shumë të pavërteta. Ata, dhe si pas tyre, rezëshmëria për policinë e Kosovës ka qenë 150 euro, që prapë është një e pavërtet e madhe. Për ndryshe, sa për informim, polici që ka punuar në administratë policinë e Kosovës ka pas rezëshmërin 150 euro. Policin patrol 140, polici jetues 180, komandantët stacioneve 150, operatorët të njësive speciale, të njësitit ndëminuës, të mbrojtës e afërt 200, ndërsa operatorët e njësisë së parë intervenuese 215. Dhe po ashtu këta deputet, në debatet televizive, theksonin që rezishmeria s'ka qenë kur. Po pikrisht kjo qeveri, me momentin e kalimit të ligjit e pagave në këtë kuvend, ju ka ndalë rezishmerin. Dhe u bënën 8 muaj, që përrisë të Kosovës nuk e marë rezishmerin. Ndërsa arsvetimi zyrtar i partijës pushtet, është se janë dy grupe punuese dhe se janë duke punuar në drejtim. Pra ju pas ka ndash 8 muaj, edhe një 2 muaj shtesë që i kanë afat dhe në fund dhjetorit, që ata ti regulojnë disa shtesat rezishmëris. Dhe kjo është prap e vërtet e hidhur. Deputetet e levizet dhe vendosje, deputetet televizive, thonin që janë në dispozicion herë 5 milion e herë 7 milion. Ndërsa 16 milion ka qenë kostoja vjetore për rezishmëri për policinë në Kosovës. Të mos flasim për kushtit tjera. Ajë themi, ku i kemi zjarëfiksit sot? Me qëfar pagë i kanë ata? Dhe zjarëfiksit ton, herajt ton, që balafaqohen me rreziqe për çdo natë, për çdo ditë, përveç pagës bazë, nuk e morin asnjë lloj të shtesave, absolutisht asnjë lloj të shtesave. Aty do të paguhet as ndrimi i natës, as orët shtesë, as rrezikmeria, asgjë. Kur themi çfarë pajisje kanë, çfarë veshbothje kanë, çfarë makina kanë, është mjerim e përtej mjerimit. Njëjtë është me shërbimin korrektues, njëjtë është me mjekët e me gjitha shërbimet vitale për këtë vend. Se koeficienti shumë i ulët e dëshmon edhe kërkesa që i ka bërë bashkimi i sindikatëve të pavarura të Kosovës, kryeministit të vendit, qeverisë vendit, për ngritjen e koeficientit nga 105 në 130. Pra është gati i njëjta me kërkesën e këtë rezolutë me 129 euro. Prandaj të nderuar deputet, e kemi këtë gjendje që e kemi. Mendoj që injorimi i kërkesave të opozitës, edhe për pagesën e zëkshmërisë për policinë, edhe për sigurim shëndetësor, edhe për ligjin për pensionim, edhe kërkesa për rritjen e vlerës monetarit koeficientit nga 105 në 129, është vetëm një kërkes e leqme, e nevojshme, shumë e zdomëzdoshme, një që të kemi institucionet tona dhe punëtorat në sektorin publik, s'pako të kenë një jetë pak më dinjitetshme dhe të mundën të përballojnë kostos e jetës e cila është shumë e shtrejtë dhe më e shtrejta në rajon. Dhe këta, në këto ulëse të zbrasta, që sot janë jashtë në rrugë, kafeteri, në përzyret kuvendit, që jenon pushtet me moton e sundimit ligjit e trendit, e drejtësis, pengojnë, bojkotojnë, formimin e komisionit hetimor, për keshpëdorimet në bukë dhe në vaj, pra për keshpëdorimet në sofren e qytetarit Kosovës. Këta bojkotojnë që 5 herë formimin e këti komisioni. Këta bojkotojnë çdo gjë e cila e sfidon pushtetin, sepse mendojnë që janë të gjithdijshëm dhe mendojnë që nuk dia jetojnë Kosovë apo ku jetojnë. Ju kujtohet deklarata e ministrit të financave, atë djali i tri që qëndron atje, që thonte se deputetet e opozitës po thojnë gjoja se janë rritur çmimet. Pra gjoja se janë rritur çmimet në Kosovë. Dhe kjo është gjendja e kësaj qeverie, ky është menaxhimi i buxhetit të Kosovës, i cili nuk është harxhuar as gjysma, mirë po mbahet në sirtarët e Bankës Qendrore të Republikës Kosovës. Pra daj edhe njerë thirje gjithë deputetve që të vinë në salë dhe të votojnë këtë rezolutë e cila do të ketë efekt direkt në
jetën e çdo qytetari dhe çdo punonjësi në sektorin publik. Faleminderit.